Degradimi i rrugës së Komanit ka bërë që arqipeshët i diocezës Shkodër-Pult, imzët Angelo Masafra, t'i drejtohet me një kërkesë pushtetit qendror dhe vendor për ndërhyrjen këtë aks rrugor. Rruga për në Koman është katastrofike dhe është e pasigurt për jetën e vendasve dhe shumë rrezikshme edhe për shëndetin e punëtorëve të hidrocentralit, u shprehën zot Masafra. Sipas Masafrës, nëse do të ishin kushtet e rrugëve, të shkollave dhe shërbimeve shëndetësore, disa familje do kishin qëndruar në Shqipëri pa marrë rrugën e hidhur të emigrimit. Duke qenë se jam munduar dhe mundohem të jem zë për ata që nuk kanë zë, dëshiroj të shprehë një ankesë personale dhe një kokësisë publike që lidet me rrugën e Komanit. Gjatë një vizitë, duke shkuar në Komanë dhe lumin e shalës, u ndala për të pushuar dhe takova i fora me disa banorët për këtë rrugë, që aqë shumë në loti. Në bisedë sipër më kanë thënë se kemi ngritur zërin, por pa rezultat. Kure kam parë të nevojshme, kam ngritur zërin gjithmonë për probleme shoqërore edhe për rrugët. Sa herë në të kaluar kanë forur për rrugën e Dukaqinit. Më në fund janë duke punuar dhe i falenderoj të gjithë ata që bëjnë të mundur. Ndërsa rruga për Komanin është katastrofike dhe është e pasigurt për jetën e vendasve edhe që është shumë e rrezikshme edhe për shëndetin e punëtorëve të hidrocentralit. Mira turist çdo ditë të kalojnë atë rrugë për të shkuar në Fierse, në Valbonë dhe në lumin e shalës. Dhe jo vetë për turistet, por edhe nga Shqipëria. Sa vujtje, sa koke humbur, sa makina që prishen, sa probleme për shëndetin dhe shtyllën kurrësore të njerëzve. Të nderuar autoritete vendore, me lejoni të ju bëj një arsytim shumë të thjeshtë, po logjik. Marët e veriut, lishenet, ujërat, pyjet, janë shfrizuar në maksimumin edhe për minierat që nga vitën 2023. Sa kamiona kam parë në të kaluarën, kur u dëtoja më shpesh për shërbime fetare në Koman, Toplan e Dushman. Rruga e që shkatëruar, dhe gjatë viteve janë riparuar vetëm disa segmente. Prandaj, në të jyrësh unë pyesë, që farë këthimi për fitimi ekonomik, për pasurit të shfrizuara, kanë patur e dhejta një ato familje që banojnë në ato zona, ose do të kenë në të ardhmen, nëse do të ishin rrugët e kushtet e rrugëve, të shkollave dhe shërbimeve shëndetësore, mendoj se disa familje do të kishin qëndruar në Shqipëri pa marrë rrugën e hidhur të mergimit. Ata mira turistë të huaj dhe nga Shqipëria në rjetet sociale flasin mirë për natyrën e mrekullueshme që na ka falur Zoti. Shumë për tyre flasin shumë keq për rrugët dhe për pastrimin e liçenit, duke bërë kështu propagandë të kundërta. Si mund të pajtohemi me këtë? Së fundmi, ju lutem me fjalet e Papa Francesco, të rimarrim pasion civil, të pasionohemi për të mire përbashket, dhe së bashku të ndërtojmë të ardhmen më të mire për Shqipërinë, për shqiptarët e dhe për të huajt. Duke shpresuar për shqecim, që shqecimi im i ngritur edhe i njërezve në këtë ankesë kërkesë, do të marrë një zgjidhje sa më shpejt, juroj punë të mbarë.